Një fëmijë me pafajsinë e tij, por ndoshta edhe I detyruar nga rrethanat gjatë një viti shkollor, shkruan dhe plotëson ushtrimet në librin e tij. Kjo ka bërë që fëmijët që marrin librin një vit më pas ta kenë të vështirë mësimin. Për këtë arsye është vendosur që duke nisur nga shtatori, të gjinxhënësi deri në klasë të tretë do të marrin libra falas dhe të papërdorur, që nuk do të duhet I kthejnë më. Vendimi I Ministrisë së Arsimit në mes të vitit shkollor, po aktualisht vetëm klasa e parë përfiton tekste të reja, vjen me arsyetimin se shumë shënime nuk mund të fshihen dhe se fëmijët janë të vegjël e nuk mund të mirëmbajnë librat. I këtij mendimi janë edhe ekspertët e arsimit, të cilët janë kundër librave të plotësuar. Ekspertja Valbona, Nathanaili, propozon që ky ndryshim I bërë për vitet e ardhshme shkollore të përfshijë të gjithë arsimin fillor. Të një nga kënaqësit që po fillojnë shkollën, patjetër është edhe marrja e tekseve të reja. Kështu që mendoj që jo vetëm nga klasa parë në tretën, por ndoshta mund të shkojnë deri në klasën e 5. Kujdesi që kanë për librin nuk mund të krahasohet me kujdesin e një të rriturit, ndërkohë që janë libra që përdoren për ditë. Librat e fillorës janë librat bazë, në fakt, mund t'i mbajnë në një nga ato qoshet e veta ku mësojnë dhe kjo është biblioteka ime personale. Të fillojnë të bëhet kulturë libri dhe kujdesi për librin. Përse I takon nxënësve nga klasa e 4 në të 9, ata do të vazhdojnë të pajisen me çdo fillim viti me tekste të përdorura, të cilat duhet I kthejnë sërish deri në 3 vite më vonë.